Se ne po flasim vetëm çka ka ndodhur brenda mureve të gjykatës. Un kam tre fakte dhe i konkluzion pas tyre fakte. Po dalim pak jashtë mureve të gjykatës. Policia, s'ka njëri që nuk e di që policia është e dramës. Dhe këto përgjime i ka bërë policia. Në shtetin e propagandës të Edi Ramës, ku kapet një kundërshtar politik duke bler vota dhe me njëherë del video përgjimi gjitha, pse s'dolën këto? Ha? Jo gjykata. Prokuroria më i fusten media, fap, për shumë ne kemi parë, ata kriminelet që nxjerrin me, është e paligjshme ajo, ti nxjerrësh me pranga, po sa i kapin nxjerrin për propagandë, ata të LSI-s që i kapin duke vjedhur vota, del video brenda sekondës, pse nuk pam asnjë dokument nga kë? Është pyetje që ngreju. Dhe që më që atëherë që në maj thash ore, derisa s'po shofi prov kami dyshim. E dyta, shkojnë sallë gjyqit. Po nëse do i shohësh një ditë pushat, nëse do dalin këto audio, se do dalin. Tani ka proces, mbaron procesi. Nëse jo, po ju pyes. Po ju pyes pra se ju keni dalë një konkluzion ndërkohë që patjetër ne nuk e dimë të gjithë. Nuk të ndërpleva asnjë sekond. Ja, ta mbaroj dhe po e mbaj shënim dhe do ta thuash më njëherë. Po. I them fund. Iku e para. E dyta, prokuroria thot, më në fund se filmime nuk ka, ka nxjerr vetëm i foto. Dhe thot, ja ku është Beleri me spionin Arsen Rama duke folur bashk. Mbrojtja është në të vetën e vetë të bëj shantazh, të gënjej, të bëj çka doj, se do mbroj klientin. Dhe sjell një dëshmitar, dhe çka thot? Ja mund, thot, nuk është Arsen Rama ky, dëshmitari. Po flisë me Beleri. Pra, Beleri me Arsen Ramën nuk është takuar, thot, dhe prova juaj është e pasakt. Por që unë t'ja u dëshmoj para gjykatës që kjo provë është e pasakt, më sillni dhe spionin Arsen Rama dhe dëshmitarin tim t'i balafaqojmë gjykatë. Ti shoj gjykatë. Shikohet dhe fotografia. Me sytë tu, me sytë vetë dhe të vendosi, është kjo provë? Gjykata thot, jo, rrëzohet prova, nuk quhet. Dhe nuk e bëjnë këtë verifikim, janë takuar dy njerëzit apo jo. Ti po pe këtë segment të lind një dyshim, u bë dyshimi dytë. Dyshimi tretë. Po them më flagrante të që shteti është futur kokë e këmbë. Dyshimi tretë. Vetëm në momentit që duhet, e kam thënë dhe jerë herës tjetër këtu, del dëshmie penalitetit. Dhe për të bërë arresti, a i del i dënuar. Te dëshmie penalitetit Belerit. Dhe para dhe mbrapa s'del i dënuar. Pra, dikush ka hyrë në sistemet tona elektronike, këto që na vjedhin iranianët. Dhe është manipuluar sistemi? Dhe... E ka manipuluar, gjykata e ka marrë këtë si manipuluar, dhe në bazë të kësaj dhe disa gjëra të tjera ka vendosur arrestin e Belerit. Pra, unë thash vetëm tre gjëra. Më falë, bëj një pyetje teknike se duhet të t'jap një përgjigje. Këto dëshmitë e penalitetit para dhe prapa, se duhet të qartësohet me kokën time për të thënë diçka asaj. I ka kërkuar pra prokuroria apo familjarët apo mbrojtja? I ka kërkuar KQZ-ja, i kanë kërkuar, janë thirrë dëshmitar në proces për këtë, kanë thënë kjo duhet dali po një soje gjithë. Dhe një gjykatë që do t'i shkojë drejtës. Se duhet të shpjegoj diçka prandaj. Një gjykatë që do t'i shkojë drejtës deri në fund për të kuptuar të vërtetën, e ndjek këtë gjë deri në fund. Dhe thot, ore, si ka mundësi që ka dalë kjo dëshmi, unë do jetoj njërë këtë, pastaj do marrë vendim për gjën e madhë. Dhe këto, po ti shohësh, që e gjithë gjykata, e ka marrë vendimin me një dëshmitar, që është dy heri dënuar për mashtrim dhe për vjedhje, dhe me një policë që Edi Rama e ka çuar me ngritje, këto janë vetëm dy dëshmitarët e akuzës, për mua janë elementet mjafta për thënë që ky është një proces që doja kishte zilin edhe KGB-ja e kohës Gjergjinskit. Një ndyrësi e montuar politike, dhe nuk është puna këtu se është Fred Beleri, po ja kam thënë dhe njerë, po u bë kjo precedent, nesër ja u bëjnë ju, nesër ma bëjnë mua, nesër ja bëjnë Andit, ja bëjnë dhe Yllit. Pra, ne nuk mund të pranojmë jo armiku popullit Belerit jetë, po kushdo Bin Ladenit vjet në gjallet Shqipëri, nuk mund t'i lejojmë vetes të kapërdim një proces fëlliqësisht të montuar si ky. Dhe
janë këto që më ka të quar mua, prandaj se ja bra zotit tylli me ironi pensionet e Greqisë këtu, anti-grek të qojnë, e kupton, ky që mbron Belerin, Beleris, vorjo e piri, edhe të eqin qafe se ky është maskara. Pra, nuk është puna e Belerit, është puna që po shkërdhejnë drejtësinë, po filloj me proceset montuara staliniste. Kjo është për të vënduar të në kokë. Dhe, prandaj më thash, ore, bëj më të gjitha, jep më përgjimin, më po hyj çdo detaj në fund, që nesër dhe kur të shkosh Strasburg. Kjo është nga ato raste ku procedurën duhet ta kesh të tepruar, dhe kush quhet procedurë të tepruar. Kam bërë një turp. Jam shumë dakord që në kanë treguar dhe bravo i qoftë që janë treguar skrupuloz për t'i parë biografin Belerit. Duhet ta bëjë çdo prokuror dhe çdo gjykata, se mbi bazë të asaj do e marrë vendimin. Por tani, gjykata, jo prokuroria, ka drejt, duhet jetë e barabart arbitër midis palëve. Se nuk e dim tani. Jo, duhet. Duhet. Por, kur mbrojtja kërkon, ore, ky dëshmitari, kryesori akuzës, ne ka pranuar këtu në sallë që është paguar me lekë për ta bërë këtë deponim. A mundet na e sillni dokumentin e pagesës këti? Del një polici rëndom të atje, thotë është sekret shtetror. Dhe gjykata nuk merë guximin t'i kërkoj dhe t'urdhroj policin ma sillni dokumentin e pagesës. Pra, në qofë se i duhet hyrë me themel biografis të akuzuarit, i duhet hyrë po aq me themel dhe biografis të dëshmitarit, që ka shumë driti, është paguar, mo, është paguar për ta dhënë atë. Nuk u gjetë kur dëshmitarit tjetër që ka dhënë dëshmitreme, vllai spionit Arsen Rama. Mund ta kërkon të gjykata. Jo, mos na duhet ky dëshmitar. Pse? Se në fund do japim vendim si pas urdhrit politik. Është e tmerrshme. Sa më shumë e kam lexuar këtë dosje, aq më shumë jam rënqetur dhe tmerruar. Aq i madh është manipulimi dhe turpi që kam bërë. Prandaj unë them, nuk i hedh dot balt, që mos them gjë më të madhe, fytyrës time për të mbrojtë këtë turp. Ky është procesi turpshëm. Duhet të zhysësh kokën në balt ose në bajg, që të thuash ky është procesi pranueshëm. Prandaj se ka përcej dot. Unë e kuptoj qëndrimin e avokatëve. Avokatët thonë, nuk e dim, zonja Lala thotë se s'kan bërë kërkesë, ose në mbrojtje janë ata. Kanë qenë dëshmitarë në proces, unë kam ditur. Po Bushati, do informoj. Ja, një sekond, ta dëgjojmë Bushatin. Ta dëgjojmë Bushatin. Dakor me ti e them, mban brisë. Bushati kanë mbajtur një qëndrim që është strategji e mbrojtjes tyre. Prova nuk bën se është provë marr në mënyrë të palishme, këto asnjë nga këto unë nuk e quaj. Nuk i pranoj. Tani, unë mendoj për një gjyq që ke vëmendje mediatike, vëmendje nga Greqia, duhet të jesh perfekt. Avokatët duan ta demontojnë, ta shkatrojnë procesin, për të na mbush mendjen ne këtu që ky proces nuk bën. Se duhet mbrojnë unë si prokuror dhe gjykatë. Për ta bërë procesin sa më të besueshëm dhe për t'i qëndruar akuzës time, them jo transkriptet, por e dëgjojini këto. Pra, edhe sikur avokatët të duan, pra, ju... Po ka procedurë, Bushat, ka procedurë. Po procedurë. Ju si prokuror, në strategjin tuaj të akuzës, do kishit zgjedhur të lexonit për të forcuar akuzën tuaj letrat të zbardhura, apo do vinit audio përgjimin? Të përgjigjem direkt. A, ashtu, kjo është... Në rrasë se do isha prokuror në atë sallë gjyqi, për të ndjeku një procedurë sa më të saktë dhe sa më procedurale, që e cila mund të mos krijonte asnjë më dyshje më pas, unë do kisha vënë si din edhe me kolan shumë të madh që të dëgjoj mirë bështë dhe të mbyllja çdo procedurë. Kjo është e thëna popullore, pa them procedurale dhe një fjali. Jo, s'ka nevojë për procedurë. Prokurori dhe gjykata nuk bledzojnë transkriptet. Prokurori dhe gjykata dëgjojnë. Haq, pra mbaron.